kapet. Le të themi, nëse vëmë 1 gram me 1 gram, ti mund ta ndalosh, ke mjete përkatëse që e verifikon, është përdorës droge, pra nuk merr asnjë mas administrative. Ajo që kërkojmë ne për dekriminalizimin, kemi të bëjmë me dekriminalizimin e përdorusit të drogës, jo me trafikantin, jo me shitjen apo prodhimin e lëndëve narkotike. Kemi disa vite që kërkojmë adaptimin e kodit penal, me gjithë dëshirën e mirë edhe të ligjvënësve që kemi në sallë përsëri, nuk kemi gjetur mbështetje. Përfundime, përsa i përket kuadrit ligjor në lidhje me shëndetin e prodhues në Shqipëri, kemi një paketë të plot ligjore që mbron jo vetëm shëndetin e njeriut, por edhe të drejtat humane të tij, por shpesh mungojnë planet financiare përkatëse. Ka nevojë për rishikimin dhe përditësim të disa ligjeve, strategjive dhe mbi të gjitha shumë e rëndësishme në hartimin e tyre kur hartohen të sigurojnë buxhetet përkatëse për zbatimin e tyre. Por kjo gjë nuk duhet kërkuar vetëm nga qeveria, të gjithë aktorët dhe faktorët kyç që punojnë në këtë fushë duhet të përpiqen së bashku për të gjetur mjetet e financimit për vazhdimsinë e programeve të shëndetit riprodhues, dhe sidomos për të rindë ata në zonat rurale, që janë pothuajse të pambuluara me këto shërbime. Duhet i mshohet faktit për fuqizimin e programeve të marketingut social dhe zgjerimit të gamës së metodave kontraceptive, futja e programeve të ndryshimit të sjelljes për të rinjt, për çiftet e reja dhe meshkujt në përgjithësi, mbi rëndësinë e përdorimit të metodave moderne. Në fakt, kur dua të kuptoj një gjë, shikoj që ka aq shumë gjëra të bëra, të cilat janë bërë për faktin e të bërit, po jo për faktin e të përmirësuarit, sa mendoj që mbase edhe për ju mund tjetë një gjë që inventari i ndodhive dhe tani, ndodhive juridike, legislative, strategjike, të jetë një, në një mënyrë një proces për të menduar që në fakt kemi produkte shumë, çka kemi marrë ne nga këto. Tani pse unë e them që ka nevojë për ju, sepse një nga diskutimet që kemi bërë, do unë shikoj shumë i kisha të mia që punojnë në UN Agencies Around, neve jemi ulur dhe kemi diskutuar njëherë që çfarë është një gjë e dobishme për kuptuar se ku jemi. Dhe për këtë situatë gjëja e dobishme për kuptuar se ku jemi është Demographic Health Survey, që Shqipëria e bën në hapa 5 vjeçari i tanishëm po i afrohet fundit, është një veprimtari që e bën instati me Institutin e Shëndetit Publik, ku natyrisht mënyra si hartohet plotësori vjen padyshim nga nevoja që keni ju për informacion. A duhet ribër kjo gjë, a duhet ne ta mbajmë çdo 5 vjet këtë gjë? Unë mendoj që duhet ta mbajmë, sidomos fushën tuaj është një nga gjërat që duhet mbajtur patjetër, të shikojmë se ku jemi. Pra, grupet vulnerabël ndaj shërbimeve, ndaj aksesit për shërbime dhe ndaj informacionit dhe edukimit. Në që se do të nisemi nga shifra që ne kemi pasyruar në raport, do të shikohet që në vërditin e kaluar janë raportuar 6 raste të fëmijëve të lindur nga nëna HIV pozitiv, që ka përbën shifrën më të lartë në vende me prevalencë të ulët. Në që se kapën gjithë rajonin e vendeve me prevalencë të ulët, kanë 0 ose 1 raste dhe të shifrën të gjashtë. Kjo për ne, si shoqëri civile, si grup interesi, është zinga alarmi, sepse ekzistojnë të gjitha mundësitë që ne në kushtet që kemi sot në shëndetësi shqiptare ta parandalojmë këto. Në qoftë se ne arrim të kapim dhe të parandalojmë qoftë edhe një rast të vetëm, përmjetësi shqiptare duhet të konsiderohet arritja, pavarësisht numrit shumë të vogël të rasteve. Prandaj ne fokusohemi, advokojmë, punojmë fort me legjislacionin, punojmë me programe, jemi pjesë e strategjive dhe planeve që hartohen, jemi pjesë ati tre këmë që shumë të rëndësishëm që ka të bëjt me pjesën politikë bërse, me ofrusit e shërbimeve dhe pjesa e pacientëve, që përmën atë tre këmë që me famë shumë që të i qënë për para dhe ato programe politike për këtë e nëse pas nëse në programe ndërryrse dhe veprimi konkretë.